Një iranian që jetoi në aeroportin e Parisit për 18 vjet, ka vdekur. Mehran Karimi Naseri, i zënë një harres diplomatike në vitin 1988, kishte bërë një zonë të vogël në aeroportin Charles de Gaulle në Paris si shtëpi të tij. Ai kishte inspiruar edhe filmin e vitit 2004 The Terminal, rolin kryesor në të cilin e ka aktori amerikan Tom Hanks. Naserit ishte edhe në drejta të jetonte në Francë, por ai u rikthye në aeroport disa javë më parë. Ai ka vdekur nga shkaqe natyrale, tha një zyrtar i aeroportit të Parisit për agjencin AFP. I lindur në vitin 1945 në provincën iraniane Khuzestan, Naseri kishte udhëtuar në Evropë në kërkim të nënës së tij. Ai kaloi disa vjet duke jetuar në Belgjikë, ndërsa ishte dëbuar nga disa shtete si Britania, Holanda e Gjermania, pasi nuk kishte dokumentet e duhura të migracionit. Ai më pas shkoi në Francë ku e bëri terminalin 2F të aeroportit të Parisit si shtëpi të tij. Storia e tij kishte marrë vëmendje ndërkombëtare dhe inspiroi regjisorin Steven Spielberg. Ndonë se ati ishte lejuar të futej në Francë në vitin 99, ai qëndroi në aeroport deri në vitin 2006, u dërgua atë vit në spital për t'u trajtuar për një sëmundje. Ai më pas jetoi në hostel duke përdorur para që kishte marrë nga filmi. Naseri u kthye në aeroport disa javë më parë, ku jetoi derisa vdiq, ka thënë një zyrtar i aeroportit. Trupi i tij i pajetësh gjetur me disa mijë euro.